Implikimet e mëdha financiare kohësh kurtër për zbatim dhe mungesë e kuadrit të nevojshëm të gjutarve janë kritikat kryesore të Komisionit të Venecias për ligjin për përdorimin e gjuve. Në raportin zyrtar të publikuar një ditë më parë, Komisioni kritikon sjelljen e ligjit pa debat, pa konsensus dhe me procedurë të shkurtuar. Kategorizimi në ligj të gjuhës shqipe, si gjuhë të cilën e flasin të paktën 20% të qytetarëve, Komisioni konsideron si definicion abstrakt që shkakton paqartësi në zbatim. Duhet të bëhet e qartë për të gjithë se cilat dispozita të ligjit aplikohen vetëm për shqipen dhe cilat po ashtu aplikohen për gjuhët e komuniteteve të tjera. Edhe nëse shteti siguron burime të mjaftueshme financiare, thekson Komisioni i Venecias, institucionet do duhet të angazhojnë një numër të konsiderueshëm të interpretuesve dhe përkthyesve të kualifikimit të lartë në maqedonisht dhe në shqip, gjë të cilën Maqedonia e Veriut duket se nuk e ka. Përgatitje kuadrit të nevojshëm për zbatimin e plotë të ligjit duhet të fillojë me reformimin e sistemit arsimor, rekomandon Komisioni i Venecias. Nenin që rregullon zbatimin e dy gjuhësisë në banknotë ta moneda dhe pulla, Komisioni nuk e konsideron si të pa precedent dhe thekson disa shembuj në rajon, Bashkimi Evropian dhe jashtë Unionit nuk ka përplasje me këtë neni dhe konventave ndërkombëtare. Maqedonia e Veriut, si pas Komisionit të Venecias, me siguri do të ketë nevoj për disa vite për zbatimin e plot të ligjit. Zbatimi i ti në gjyqësor shkon për te standardeve evropiane dhe nuk ka bazë eksplicite e kushtetuese, prandaj rekomandohet shfuqizimi i tërsishëm i dispozitave për dy gjuhësi në gjyqësor. Më tej, Komisioni rekomandon ose rishikimin e nenit 3 të ligjit, duke limituar fushën e komunikimit të shkruar zyrtar, ose shtyrjen e hyrjes në fuqi derisa zbatimi i dur i këtyre dispozitave të jetë real. Amendamentet për ligjin duhet të bëhen në konsultime të ngushta me institucionet dhe përfaqësuesit e komuniteteve.